Ne të gjithë e dim dhe vazhdimisht flasim edhe me njëri tjetrin se sa mirë na bëjnë frutat e thata, sidomos lajthit, por specifikisht përse na bëjnë mirë, këtë do të na thotë nutricionistja jonë Tea Brame. Mirëdita, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta sërish. Tea, siç po e thoja, ne dim që po të konsumosh një sasi të caktuar frutash të thata, sidomos lajthi në ditë, i shpëton njësër shqetësimesh ose problemesh që potencialisht mund të kesh me shëndetin. Për çfarë konkretisht na bën mirë lajthit? Atëherë, unë do specifikoja veçanërisht faktin që lajthit përmbajnë vitamin E. Pra janë të tejmbushura, janë një minier arje vitaminës E, le të themi. Dhe kryesisht do i specifikoja për të gjitha, do të thënë është një temë që pak se delikate, por do t'ja ta përmendja, për nënat të cilat janë shtatzan, sepse ka acid folik, ka një sasi të mirë të acidit folik, gjatë shtatzanisë ndihmon në zhvillimin e foshnjës. Pas shtatzanisë gjithashtu ndihmon në forcimin e ose e marrjen e vlerave ushqyese që nëna i jep foshnjës fëmijës nëpërmjet qumshit të gjirit. Kështu që do e rekomandoja pafund lajthin. Jo, pafund. Gjerë 100 gram në ditë. 100 gram në ditë. Me kokra ditë në e thuash, apo varet sa të ndajan kokra? Varet, varet sa të ndajan kokra, sepse për shumë masia e lajthive që kemi këtu nuk është një masi normale për tregun shqiptare, le temi. Ne kemi pak më të vogla lajthit vënda, se kështu ishë nuk din të apërca këtë në fix. Po mund të masi me grusht, për shumë bull një grusht lajthit e qëruara do t'ishte super. Ma dje shumë mirë në qofë se janë thjesht të qara nga korja dhe pjesa brënda e bërthamës, po da vem re, është e veshur me një cipë. Është mirë ta konsumojmë atë cipën. Vërtet? Po, shumë mirë ta konsumojmë, sepse këmishën e lajthive. Pikërisht, sepse aty mbartet pikërisht pjesa me madhe vitaminës E. Dhe për qënë akoma më brenda temës e vitaminës E, ndihmon shumë edhe për personat e cilët duajnë nga anemia. Po, vitamina E, le temi është ajo e cila mbarë që lizat e kuqet e gjaku, dhe për personat e cilët duajnë nga anemia, rekomandoj që të marit pak të një dozë ditore të frutit të thatë të lajthis. Natyrisht, nuk është se rekomandojmë një sasi shumë madhe, jo më tepër se 100 gram, edhe pse duajnë nga anemia, por mund të përdori në salatra, mund të përdori në mëngjes me pak kos, me qumës. Po në një qesk, me vete, në pun. Këta në fakt pak më tej, për duke qënë se humbet ajo idea e sasis, unë e rekomandoj për personat të cilët shtojnë pesh. Duan të shtojnë pesh. Në qofë se dikush dëshiron që shtojnë pesh, mjafton të maj një sasi lajthish me vete, gjatë kohës që punon, mund të konsumoj edhe nuk e kupton se sa kalori merë. Fruta e thata përgjithsisht kanë pak më tepër kalori se sa frutat e fresk. Këta kështu që edhe sasi atyre është pak me limituar se sa frutave të freskta. Po si pozicionohet lajthia në këtë drejtim? Sa... Për humbjen e... Jo, për sasinë e yndyrës apo të kalorive që ka? Atëherë, mund të themi që për një dozë ditore të një personi, 100 gram i thonë një dyta e filxhanit të çaj, dhe më thënë. A që duen dhe shkon diku tek, varet nga masia, po le të themi diku tek 156, le themi, kalori për 100 gram, për gjysë porcione, gjysë filxhanit. A mund të jetë një sasi e tillë lajtish zëvëndësues i një vakti, sepse çfarë bëjnë shpesherë vajzat që duan të mbasin pesht, të din nga eksperienca të drejt për drejta të mikeshave të mija, zëvëndësojnë mëngjesin, ose mes ditën, ose vaktin e drekës me një grusht lajthi të qëruara. Atëherë, ekzistoj një diferencë midis vaktit kryesor dhe mes vaktit. Lajthia është shumë e mirë për zëvëndësuar mes vaktin, që mund tjetë vakti midis mëngjesit e drekës, ose drekës dhe darkës, po kurse si nuk rekomandohet për të zëvëndësuar një vakt të plot. Një vakt i plot mund përfshin varësi të dietës ushqimore që jemi duke mbajtur 300-500 kalori. Pra nuk mundet lajthia që të zëvëndësoj totalisht. Plus kësaj, pjata klasike e një regjimit të shëndechëm ka përman proteina, karbohidrate dhe fibra. Gjysma pjatës është fibra, proteina, karbohidrate. Sa doj protein që mund ketë mund të përmbaj lajthia, prap nuk arin të zëvëndësoj do të kretë nevojat e vaktit të plot. Për mes vakt, po, rekomandoj, por në momentin që dikush e vendos si vakt, kryesor thjesht ka ullur kalori ditore dhe rrezikon ulljen e metabolizmit. Dhe ullje metabolizmit do thot që tjetë e kundër ta e humbjes së peshës, por arin deri në një moment që humbasin peshë dhe pas taj nuk reagon më trupit dhe do duhet ullën akoma sasit e ushimit, por që s'ka ku shkojnë më në që se konsumojnë vetëm lajthin në më në qesë, kështu që. E qartë. Kategori
personash që do të ishte mirë që ti evitonin? Ka alergji nga frutat të thata, lajtia? Këtë doja. Në fakt, vetëm persona, do të rekomandonin personat të cilët janë alergjik nga i frutave të thata, vetëm ata, sepse lajthia në porcione të vogla nuk është sjell dëme në organizëm, tek pothuajse asnjë person nuk do të konsumojë një person me diabet ose një person që ka sëmundje të tjera patologjike, nuk do të ketë për shembull sasinë e 100 gramit, po mund të ketë 20-30 gram që thjesht mund të jetë një stres sipër. Por personat alergjik po, edhe personat të cilët, më sakt fëmijët, të cilët nuk e kanë provuar ndonjëherë frutën e thatë të lajthis, duhet gjithmonë ta provojnë pas një viti e gjysmë, dy. Prindrit të tentoj dhe në qoftë se shikon se sjell probleme në organizëm, ta ndërpres. Ta ndërpresim. Po. Okay. Se zakonisht frutat e thata janë shumë delikate tek fëmijët, prandaj edhe nuk e rekomandojmë shumë para moshës një vit e gjysëm. Personat që mund të kenë probleme me diabetin ose presionin e gjakut, tensionin, po në porcione shumë të vogla, jo të eliminohen plotësisht, domethënë sepse një sasi 2 ose 3 kokra lajthitëse të jenë të thërmuara ose të shtypura sipër një produkt ushqimor që jemi duke konsumuar, nuk është se na dëmtojnë. Por vetëm personat alergjik po, domethënë se hapin direkt alergji, ndërsa pjesa tjetër jo, nuk është kaq strikt si fruti that lajthia. Përgjithsisht për frutat e thata, thuhet se janë më të shëndetshme nëse konsumohen të freskta, në kuptimin që nuk i pjekim, nuk i kalojmë në temperaturë. Po, madje nuk i shërojmë, më falë se të ndërprova, madje nuk i shërojmë, prandaj dhe unë thashë shumë mirë, sepse ato që shiten rëndom, që shikojmë në dyqanet, të ndryshme janë të pastruara, janë shumë të pastra. Ndërkohë që le të themi një pjesë e mirë vitaminës E ndodhet në lëkurë, në qëse ne e marim me qajmë të lajthin, ajo ka atë këmishën e saj, cila duhet konsumuar. Dhe normalisht, një sasi e marë, blerë bio, le të themi, dhe e qarë vetë, nuk mund të ketë kurse si më pak blerë është se lajthia dhe themi industrializuar. Jo, pyetja ishte më tepër çfarë humbet ose a është më pak e mirë lajthia e pjekur? Sepse ne na pëlqejnë shumë bajamet e pjekura, lajthia e pjekur me pak krip. Gjithmonë humbet diçka gjatë pjekjes, gjithmonë në çdo lloj produkti është pikërisht domethënë pjesa e vitaminave dhe mineraleve që do të humbasi. Gjithmonë, plus i kemi shtuar dhe kripën pastaj që na kufizon pak në marrjen e benefiteve të lajthis, kështu që. E qartë. Sado që të na pëlqej, është mirë që të konsumojmë të freskët. Ta shmangim të pjesën e pjekjes. Dhe pyetja e fundit që kam, frutat të thata si arra po edhe bajamet, lëvozhgën shpeshherë ua marrim edhe mund të bëjmë ndonjë çaj që vlen si për maska po edhe për të pirë, sa bën mirë për kollën, për këtë, për atë. Ndodh edhe me lajthin. Ndodh edhe me lajthin. Domethënë mund t'i kombinoj me çajra të ndryshëm, për shembull unë së fundmi kam parë një kombinim me çaj mali, që zihen së bashku dhe është shumë i mirë, për shembull përdoret për të qetësuar, konsumojmë gjatë darkës, për dhimbjet e barkut. Domethënë ishte një kombinim shumë i lezetshëm që edhe unë që jam nutricioniste nuk e di, e kam zbuluar së fundmi nga pacientët e mi, nga të cilët edhe mësoj dhe i mësoj. Kemi shkëmbim, po. Dhe është, domethënë i marrim lajthit, i çajmë, lëvozhgat e lajthis i vendosim të thahen mbi, zakonisht gjatë dimrit, mbi sobë me drunë, nëse kemi ose diçka tjetër. Diçka tjetër. Po, dhe i konsumojmë të përzjera me një çaj tjetër bimor, shumë mirë. E po, fantastika të herë, sepse ne përgjithsisht kur shkojmë për të blerë lajthis, zgjedhim ato të qëruara që t'i marim 100%, por mund t'i marim 100% lajthive edhe si kur t'i zgjedhim me lëvozhgë, sepse mund të përdorim lëvozhgën. Madje akoma më mirë në qoftë se i marim në këtë lloj forme, sepse thashë domethënë nuk e marim të pastër dhe vlerat ushqyese ndodhen pikërisht domethënë shumicën rasteve jashtë frutit, domethënë brenda, sapo kemi hequr guackën e lajthis, është mirë ta konsumojmë ashtu. Jam vetëm pak të bezdishme për të thyrë, po tani... Nuk ka asgjë pa një siklet të vogël, kështu që... Gjërat më të mira, ja. Falblerave ushqyese, ja bëjmë halatë. Ja blenë. Jam dakord me nutricionisten të Abrame, të ja të falenderoj edhe sot. Kënajsi dhe për mua. Kënajsi. Mirë, do të shkojmë në një tjetër material që sjell të tjera shije me produktin e ditës sonë të sot me lajthin, edhe unë ju ftoj ta ndiqni edhe pse jo dhe ta provoni në shtëpi tuaja.